Perché è un rita. Oh, B. Se un zola un ie. Ma non puoi le nessuno. Un merda mi letra. Të cilën madrigonte e Sadi dhe profesor Zekria Rezha në lidhe me përgatitjen që bëheshin për daljen e numrit parë të jetës re. E farë mbollin tokën e fleshme kosovare e Sadi, njëri unë shalbard e një njësoj me shkëmbin, me shqiponjen. Gjatë 20 viteve të krim të rris, e sëtë Mikuli ka kënduar një këngë. Këngën e dhimshme apo të gëzushme, të shqiptarëve të shtypur e të privuar. E Sadi ishte i dashuruar në poezi. Ishte aq i dashuruar sa s'ndahej dot nga ajo. Fillimet e zhvillimit letërsisë te ne janë të lidhura kryesisht, ose të mos them plotësisht, me emrin e Sadi Mikulit. Ne, si pjesë e kombit shqiptar në këto vise, rahon stuhish shekullore si rakush.